do të jetë një ndihmë shumë e madhe për tregun, sepse do të ndërhyjë në pjesën higjeno-sanitare, të themi, që është një nga pjesat më problematike të, dhe për kapacitetin që ka tregu, dhe gjithashtu do të ndërhyjë në disa magazina, në rekonstruktimin e plotë të tyre, dhe në pjesën e mbulesës, se si përme e cila është e dëmtuar që prej djegjes vitit 2008. Mm-hmm. Në pjesën më të madhe, përsa i përket mbulimit po, kurse 2-3 magazina do të bëhen tip model, do me thënë do të kenë standarte shumë të larta dhe do të ofrojnë atë standart të cilin ne duam për të gjitha magazinat e tregut. Kjo ishte deklarata e drejtoreshës së tregut të shumicës në Vlorë, Arlinda Tepelena, bërë në muajin shkurt të këtij viti. Pas pak muajsh nga ky njoftim i rëndësishëm për tregtarët, projekti ka nisur zbatimin në teren. Investimi parashikon ndërtimin e 3 magazinave të reja me të gjitha kushtet dhe dhomat frigoriferike. Gjithashtu projekti synon edhe një investim në mbulesën e të gjitha magazinave apo thëndryshe në pjesën e çatisë së tyre, për shkak se ajo u dëmtua nga zjarri disa kohë më parë, si dhe një investim në drejtim të kushteve higjeno-sanitare. Nisi projekti shumë pritur këtu në tregun e shumicës në Vlorë që ka të bëjë me rekonstruksionin e magazinave si dhe me rekonstruksionin e infrastrukturës së këtij tregu. Bëhet fjalë për 3 magazina të reja që janë pjesë e këtij projekti, që do të bëjnë me të gjitha kushtet për fshiktue dhe dhomat frigoriferike, pikërisht në këtë zonë ku unë gjendem dhe si kundër po ndiqni pamjet ka nisur edhe puna. Por projekti parashikon gjithashtu edhe çatin e të gjitha magazinave të tregut të shumicës, e cila në fakt u dëmtua nga djegjet e disa kohëve më parë të këtyre magazinave. Gjithashtu, pjesë e investimit janë edhe banjot e tregut të shumicës për të sillë kështu një ambient dhe mjedis sa më komod për tregtarët të cilët ushtrojnë çdo ditë aktivitetin e tyre këtu. Projekti është fituar nga Bashkia e Vlorës, ndërsa partner të këtij investimi është Pala Italiane. Pritet që investimi të bëhet me të gjitha kushtet duke sjellë standarde të larta në drejtim të punës dhe aktivitetit të përditshëm të tregtarëve të tregut të shumicës në Vlorë, por edhe të sigurisë ushqimore. Investimi i shumë pritur tashmë ka nisur dhe synon për mirësimin e kushteve si të punës së tregtarëve, por edhe të tregtarëve që furnizojnë në këtë treg.